Emisioni Plug në Syri Televizioni u rikthye përsëri skandalit me Ebarna dhe pajisjet mjekësore për trajtimin e të sëmurëve me kancer në Spitalin Onkologjik. Në emision u publikuan të dhëna zyrtare ku Ministria e Shëndetësisë pranoi se për periudha të ndryshme në Spitalin Onkologjik kanë munguar ilaçet që trajtojnë të sëmurët me kancer, duke sjellë pasoja të rënda për këta të fundit. Për barin Erlotinib, QSUT ka patur mungesa sporadike si pasojë e problematikave të prodhuesit. Për barin Karboplatin, QSUT ka patur mungesa sporadike si pasojë e problematikave të prodhuesve. Për barin Irinotecan, QSUT ka patur mungesa sporadike si pasojë e problematikave të prodhuesit. Blerja dhe furnizimi i spitalit onkologjik me ilaçe për trajtimin e të sëmurëve me kancer janë përgjegjësi direkte e shtetit dhe në këtë rast Ministria e Shëndetësisë është përgjegjësia kryesore për mungesën e ilaçeve në onkologjik. Jo vetëm këto, por në emisionin e titulluar Onkologjiku si krim shtetëror, Plug solli detaje tronditëse se si shteti ka lënë për vite të tëra spitalin onkologjik pa pajisjet e radioterapisë. Sipas të dhënave zyrtare në Spitalin Onkologjik kanë munguar për një periudhë të gjatë kohe pajisje të ndryshme si maska, pompa, tuba e tjerë, mungesa e të cilave ka bërë që pacientët u drejtoheshin spitaleve dhe klinikave private. Përgjatë viteve 2020-2023 ka qenë jashtë funksionit edhe vetë aparatura e brakiterapisë për shkak të mungesës së iridiumit apo dhe pajisja ortovoltazhit. Mos funksionimi i këtyre pajisjeve ka lënë pa radioterapi nga viti 2020 deri 2023 mbi 1000 pacientë femra. Skandali thellohet më tej me mos funksionimin e aparaturës së kobaltoterapisë. Për këtë pajisje u solli një burim kobalti në vitin 2021, i cili u vendos në një ambient jashtë kushteve të përshtatshme, duke vënë në rrezik nga rrezatimi radio jetën e pacientëve dhe stafit mjekësor të onkologjikut. Rrezikun e rrezatimit e denoncoi mjeku radiolog Adrian Hoti dhe stafi mjekësor, por për këtë rast nuk u mor asnjë mas. Rrezatimi kobalti sipas mjekut Adrian Hoti ka shkaktuar sëmundje kancerogjene të paktën 20 pjesëtarë të stafit onkologjik, disa prej të cilëve tashmë kanë ndëruar jetë. Dolën që në 20 vitet e fundit aty janë mbi 20 raste që janë gjallë apo kanë ndëruar jetë nga sëmundjet e kancerit, sigurisht në organet e ndryshme. Pjesë e stafit që kanë punuar në radioterapi apo në onkologji. Pse mund të shti? A janë respektuar në rigoroze gjithmonë këto rregulla? Unë mendoj që jo. Ky rast bëhet më i rëndë edhe për faktin se Prokuroria e Tiranës nisi të hetojë aparaturën e kobaltit, por çuditërisht hetimet nuk vërtetuan dot as faktin se kush e solli këtë aparaturë në onkologjik, duke vënë në rrezik jetën e stafit mjekësor. Për sa më sipër nga ana jonë është kërkuar praktika plotë e blerjes së aparaturës së kobaltit pranë onkologjikut të QSUT-s, por deri në këtë moment e kjo praktikë nuk rezulton të jetë e plotë, pasi nuk është arritur të administrohet procesi i blerjes, dalja e fondit dhe kërkesa a bërë për këtë burim. Mjeku Hoti denoncoi edhe mos funksionimin sipas kushteve të duhura të akseleratorëve linear, të cilët janë promovuar nga kryeministri Edi Rama, ndërsa përballë këtyre skandaleve nga mungesa ilaçeve, pajisjeve apo aparaturave të radioterapisë, qendra spitalore i është nënshtruar skandaleve financiare ku së fundmi është hapur një tender me vlerë rreth 17 milionë euro për ndërtimin e një parking dhe një hoteli.